Këtu ku me e tërgu që farë do ndodhë, në qëfëse ju në vend të ujtë do kishit pirë Coca-Cola shdo ditë. Një gotë Coca-Cola përmban diku 140 kalori dhe diku 40 gram shëqerë. Qëfëse ju e kishit ndruar ujtë me Coca-Cola, në sendi par që e kishit me vrejtë e trupi juaj është dhe do kishit shtuar shumë peshë. Dhe shumë njësë këshin mendojë se ti e shtatë zënë mirë, po në fakti nuk je. Qëfëse ju do kishit pi Coca-Cola shdo ditë, jeta juaj i shkurtu për 25 vite. Ju gjithashtu do ishit në depresion të thellë dhe kishit pas probleme me gjumin. Si pas studimeve të forta, Coca-Cola ju shtën juve gjithashtu edhe apetit shumë të madhë. Dhe ju të shkoni para frigoriferit dhe të thoni, qëfar do të hasot? Dhe gjaja ma i keqen që ose ti pi Coca-Cola shtë dit, o është se ti do të plako shumë shpejt. Dhe sune e mendoj se qëfar do të bëjnë femrat, kur do e shojnë fytyrën e tyre se do plako shumë. Dhe të ndërosh ujnë me Coca-Cola juve do i formuat një sëmundi Alzheimeri, që ju do keni probleme me memorien e juaj. Dhe ma i keqen nga i keqen është, në që ose ju pi një Coca-Cola në vend të ujt, ju do meni sulme zemrë dhe do vdisni. Mos e ndroni kur Coca-Cola me ujnë.